Me fillimin e rreshjeve të shiut, për shumë banorë në përlagje apo periferi, fillojnë edhe problematikat që lidhen me infrastrukturën e dobët të qytetit bregdetar, e amortizuar me gropa të mbushura me ujë, që tani në dimër bëhen pothuajse të pakalueshme, është edhe rruga në lagjen 15. Ky segment rrugor përbën problem si për këmbësorët ashtu edhe për drejtuesit e mjetëve, të cilët shprehen se kjo rrugë është në këtë gjendje prej 20 vitesh dhe krijon vështirësi në kalim. Gjithë me fut makinën këtu. Në lekë i paguim. Gjithë ai paguim, tos. Tu mami më thon nuk ka shtetër, se kështu na morën në çap. Prej sa vitesh është në këtë gjendje? Çi kemi ardh? Ka 20 vjet. Po kështu është. E sa kemi 10 vjet çfarë bosh as 20 ka fut për bordë. Me fillimin e shirave besoj se është më vështirë. Shumë më vështirë, nuk bëhet llaf. Nuk bëhet llaf. Po kështu se di, nuk di çfarë më thënë. Na ikën fëmijët këtë jashtë shtetit, këtë për që të punë hiqin fëmijët. Me bicikletë s'ka lëndot. Në kembë, ben këpunësët me baltës dhe lëndot në qytetë. Me gjithë që edhe Durrësin, për mbajnë bukur, Durrësi turistikë, në të katër anë të i qelë pithle, ku të arru i rashka. Në rrugën duham asgjë tjetër, s'pa i kërkoj mas punë, as lekë, asgjë. Rrugët e lëna pasdore i shohim kudo në për qytet, të cilat me ardhin e stinës së dimrit me vështirësi përshkohen.